Projeto futuro sem carteira, é dito imerso e cartier. Numerómia não escuro atender, mas já se vai aqui me pómia. Mas o meu engraço é o hotel. Me pop com bleves e só de miel. É corre, já miel, já pestui no que ele pio, não é pico, até pestile. Quime du lojë kanë shang. Nuk e pi nëse nuk e skang. Nuk e isi nëse s'volim për to. S'ka më nojnë deri sa t'bojna shumë frang. Funta, euro, abat. Nuk ka të shumë karat, tu hargjit si arab. Shishet me konjak, Armand e Brignac. Nuk nina rahat, bëbo zuzin e rjazdak. Ju këmë thonë për në të zhome, ju vjen në qelë kome.